24 orë pas arrestimit të mikut të ti, Charles McGonigal, ka reaguar kreu i qeveris e dirama, i cili nuk ishë përgjigjur as një preakusave të ngritura, të cilat përfshin vetë shefin e qeveris shqiptare dhe personat e ti të afert. Edhepsin në këtë akuzën e Departamentit Amerikan të drejtsis për McGonigal, të kësohet faktis të ishë zyrtari fëbëjis, përveç lidhjeve me oligar ku rusë ka marrë 225.000 dolar për shërbimet në e kreministit rama, këj fundi deklaroj se nuk ishte ndërmen të fliste për këtë qështja. Akuzohet në Amerikë një zyrtari FBI-s për gjëra që s'ka nase dhe një lidhje me mua, se po të kishin do t'i kishte e nëzirë atyre që nuk manipulojnë prova as kursejnë fajtor dhe në Shqipëri fillon gjyqin da i meje në Big Brotherin e politikës, kanaleve e portaleve, ja mësuar, po së fund mi kanë vendosur të mos mere më me nëzire e shdo guri që hivet për dit në lumë nga protagonistët e sojsoj shumë të këti Big Brotheri pambarim, Më herët kreu i qeverisë e dirama, ka pranuar publikish me qësin, me zyrtarin e FBS, Charles McGonigal, si dhe ka deklaruar se shefi i kundur terrorit të FBIS, ishte miku i ti.